sepse unë e prisja, që jo kam deklaruar edhe këtu më parë, çështje nuk ishte, ndaj edhe gjykata sot fole, më dha të drejt, më shpalli të pafajshme, duke rëzuar këshu padin Evis Kushit. Ky është sinjali i parë i mirë që vjen nga drejtësia, shpresoj shumë që të mos jetë thjesht një rast i izoluar, ka ardhur koha që drejtësia, gjykatësi dhe prokurorët të përballen me shantazhet me dhunën që ushtron pushteti. Shkatrimi i Arsimit është një nga krimet më të mëdha të qeverisë Rama. Punësimi i militantëve, punësimi i patronazhistëve, dhunimi, shantazhimi, nënçmimi, presioni i përditshëm që ju bëhet mësuesve, ka sjell që shumë të rinj, ka sjell që shumë prindër të mos besojnë më në Arsimin shqiptar. Përgjegjës për këtë janë Edi Rama dhe Evis Kushi. Meqense nuk pres asnjë vendimarrje nga ana e Diramës, unë sot i kërkoj Evis Kushit, edhe pas këtij vendimi të gjykatës, të dorëhiqet menjëherë, pasi ajo është një nga shkaktarët kryesore të degradimit të Arsimit. Shifrat e largimit të nxënësve dhe të studentëve nga Arsimi parauniversitar dhe ai universitar janë tronditëse. Ju i keni parë pamje se si të rinj, se si nxënës, fëmijë largohen kohët e fundit edhe me gomone, largohen për të mos u kthyer më në adeun e tyre. Pra, pse? Sepse një nga arsyet është se nuk i besojnë pra Arsimit. Arsimi i pabarabart, Arsimi cilësor i çon ato drejt vendeve të tjera. Për këtë fajtor, përgjegjës kryesoj për Edi Ramën dhe Evis Kushin, Evis Kushit të jap dorëheqjen sot, menjëherë edhe mbas këtij vendimi të gjykatës. Ka ardhur koha që shqiptarët të marrin në duart e tyre fatet e tyre, fatet e fëmijëve të tyre. Duhet të shpëtojmë fëmijët, duhet të shpëtojmë të ardhmen e tyre. Shkatrimi i Arsimit nuk ka pasoja vetëm për të sotmen, po ka pasoja për të ardhmen e fëmijëve, pasoja për të ardhmen e shoqërisë shqiptare. Ndaj ka ardhur dita që të gjithë të bashkohen me përpjekjet tona për të ndalur këtë qeveri të korruptuar, për të ndalur këtë qeveri anti-shqiptare. Ftoj çdo prind, ftoj çdo student, çdo të rinj, çdo shqiptar që të bashkohen me përpjekjet tona për demokraci, për shtet ligjor dhe për mirë qeverisje. Faleminderit.